Nëse kemi tema të tjera më interesante për t'i diskutuar tani në program, sikurse është zilja e mëngjesit. Kur e ke zilën ti aktualisht? 5:30. 5. Jam aq e lumtur. 5:45 pa një çerek, por le të themi që vendos edhe 1:06 dhe ndoshta ajo 6-s më zgjon mua. Ne zgjohemi për punë, por ka edhe nga ato që vendosin të çohen herët në mëngjes sepse ndjekin procedurat ose praktikat ose këshillat që jep edhe bota, sepse thuhet që njerëzit më të suksesshëm nëpër botë, ata që kanë edhe ato që duhen në pasere parat, janë ata që zgjohen herët në mëngjes. Kështu thon legjenda, Arion, ti si e ke, për shumë kënja 3 vjetë që zhjosh herë, si e ke llogarin bankare? Trok. Gjithse si do të besim edhe tëftuari tani, jo për llogarin bankare, por se kur zhjohen në mëngjes. Si e nisim e njerë prezentimin me Suela Demirja, është moderatore gazetare e njore, ekraneve shqiptare, mirëmëngjes Suel, nuk është shumë e bukur. Shumë faleminderit, edhe ti gjithashtu. Faleminderit, të doli koha në mëngjes të bësh e gati, të rezitesh e të... Gjithmonë është shumë e vështirë, shumë e vështirë. Habitem, a kam qenë unë ajo që për 12 vjetë jam zgjuar aq herët në mëngjes? Nuk e di. 12 vjet. 12 vjet me radhë jam zgjuar, e kisha zile në 5:30. Në 5:30 sa ti. Ti na e di hallin mirë. Po e di hallin shumë mirë. E pata të vështirë sa të mëngjesi, kisha haruar zakonet e vjetra. Shumë të vështirë me zi unë grita, por kuptohet fjala e dhënë. Fjala e dhënë do mbajë deri. Ka edhe nga ata të ftuar që se mbajnë fjalën. Aty na vjen çikesa të drejtë. Unë kam provuar vetëm se mbajnë. Ja një sekond. Jo, nuk të vendosim në listë të zezë. Jo, se... Për kundra zi, për kundra zi. Kuzimin në gjesë më falë të bëndë e korekte shumë. Po, për bëndë. Duhet jenë dakord të dhe mishtë të tjerë që janë tëftuar. Absolutisht, besoj se po. Kjo të bëndë shumë korekte. Jo, dhe ma jo, po të ashtronë dhe ditën mirë. Po, i pyesim edhe tëftuarit e tjere, prezentojmë me njëherë, është një mik i programit të dhe një profesor i njërë tani më edhe në daljet e ti televizive. Mirë da ima gjami, mirë mëgjes, profesor, kënajsi të të kemi në studio. Mirë mëgjes, falimderit, sezon të mbarë, kënajsi që të të jemi juve. Ti duke është profesor, si kur jesë gjuar, ka një 20 minuta. Jo, jo, jam zgjuar herët, kam bërë disa punë, kam përcjell kalamajt në shkollë, kam marrë këtë. Po mirë, ti që ke tamam si neve, zgjohesh herët në mëngjes. E kam prej shumë vitesh. Me zile apo pa zile? Naturale. Pa zile. Pa zile. Si mundës. Urime, urime. Pa zile. Prezantojmë edhe njerë mi keshën tjetër, Eneida Xhelili, moderatore, po ashtu e njohër mi mëgjes Eneida, këna i stire. Shumë faleminderit, sezon të mbarë. Ju a kuptoj halin, po është halin bukur. Kush e të bëm për vite, e kuptoj shumë mirë. Atëre, mund të bëj një kompliment? Ne po thuaj se 3 vite, jo po thuaj se po 3 vite, shumë panele, po panelet energji, me energji pozitive, panelet energjik, ndijen sa i takon personajet, edhe ishte vërtet një kënajsi që kishim dhe ju kemi në studio, sepse në asollet një mund, jashtë zakonisht të shumë të mirë. Po sepse ne vim një ataj që kur vim në mëngjes, nuk vim të përgjumur, vim e energji, sepse e dim që dita njësë më mirë në barë, kur njësë herët, e kemi provuar. E provove kur u bërë e nën, apo e kishe provuar dhe më përpara me historikun të në televizion e tjerë? Jo, jo, unë kam drejtuar 23 vite emision e mëngjesit. Shu që normalisht? Të rekordet, kështë një. 23. Ti qovë shumë. Dë sezone në mbrëm, jem duket komoditet që një. Ajo 5:30 ma është të tani, duhe thëmë. Po mirë, da bësh 23 vjetë e nejtë kam përshtypjen, duhet jetë edhe stilje tese. Po, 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 po. Nuk kam që nësë njërë natyrë gjumashe, por gjithës e si e provova që në vitin e partë të dytë që kush ngrijet herët në mëgjes, kur të tjerët e fillojnë punën ti, i ke shtruar gjyrat për thuaj se i ke mbaruar, këshu që... A të ndosë që të marrë është dikë në telefonat kuptosh që për e merë shumë herët në mëngjes? E këtu me ndohem, sepse në fillim bëja ca gabimet të tila, po pasaj u mësova, shko se njërës ka në rarë të tjera, e të tërë zgjojnë që nuk të orë, më ndelë gjumë e parazines të shumë. Ti kur e ke zile në mëngjes? 5:30. Sot e kësha vënë 5, po më dolin 5 pa 5. Wow, do me thëtë, ju keni gati 4 orë zgjuar. Po, sepse do ngrihemi, do bëjmë gati mëngjesin, do nisim burin për në punë, gocën për në kurs, etjera, etjera. Qiko, mos nështë atë është bërta një thjesht zgjimi natural, se burin për në punë, kalamajt për në punë, në qënë dhe tjerë, po zgjuar në 5 pa 5 o motor. Po sepse ne kemi orare të tila, dhe në më thëmë kur duhet të bëjmë të 3,
gati në të njëjtën orë, dikush do të ngrihet më herë, do të vëri atë grafikun, se ndryshe pastaj ka përplasje. Dhe dikush i çuditërisht është gjithmonë mamaja. Jo, jo, çuditërisht mund të jetë deburi. Ne ngrihemi të dy me mendje sepse ai det shumë herë, domethënë, kështu që po, vetëm unë më duhet që të koordinoj që ai nervozizëm i mëngjesit mos krijojë përplasje, sepse profesorin e pyetëm. Po për ty kur është zilja ose zgjimi i përditshëm? Jo, tani që punoj në mbrëmje, unë zgjohem në orën 8. Kam fituar. Luks. Është luks. Është zile në orën 8 apo është zgjimi natyral? Zile në orën 8. Dhe pastaj ja dal të ngrihem në orën 9. Ose e, nuk është ai nxitimi që e karakterizon. Nuk kemi atë urgjencën e zgjimit mëngjesit se ti je në transmetim direkt dhe me këtë nuk bëhen lojra, ti nuk mund duhet të mungoj as sekonda. Si e ke përjetuar atë periudhë 12 vjetë? Po, 12. Jo, më ka pëlqyer, më pëlqente shumë zgjimin. Një shprehje thotë që njeriu duhet lëviz me diellin, pra kur dielli të dalë edhe ne duhet të dalim, dhe kur dielli të futet edhe ne të futemi. Kështu funksionojmë shumë mirë. Por jo të gjithë arrin ta bëjnë ta bëjnë. Dhe çështja që i preku, Ariola dhe që prek besedat e shqiptarët që lexojnë shumë në lidhje me motivimin personal. Buxheti ishte më i mirë i shtëpisë kur zgjoheshe herët në mëngjes apo? Këtu në Shqipëri s'ka lidhje fare, ata që zgjohen herët në mëngjes, madje më duket nuk ju dihet vlera dhe rëndësia sa duhet, më mirë duhet paguar, më mirë duhet. Si vështirësi puna, si vështirësi puna. Nuk e kuptojnë. Mund të punosh në mbrëmje dhe natën sa të duash, po ai zgjimi i mëngjesit është i vështirë. Prandaj duhet vlerësohet më tepër. Profesor, është problem modern ky i zgjimit në mëngjes ose është vlerësim modern për ata që zgjohen herët në mëngjes? Apo ndoshta edhe në thonjza në periudha të tjera shuheshin për mirë njerëzit që çoheshin herët. Tani un pak e përmenda pak më parë që nga vetë natyra ime e kam natyrale që kur kam qenë në gjimnaz, në student në fakultet, po dhe tani në punë, sidomos student, e kisha 4 të mëngjesit. 4 të mëngjesit. Në 4 të mëngjesit. Në 4 të mëngjesit isha. Sa për studiuar apo? Shkëlqyer dhe lexoja deri në orën 10. Në orën 10 e kisha mbaruar ditën e sezonit. Respekte. Dhe pastaj që gjithë ditën e kisha. Edhe kur kam qenë në punë, kur më është dashur që të kem shumë angazhime të mëdha, jam zgjuar në mëngjes, e përmendi pak Eneida. Eneida që të duket që në orën 10 ti ke mbaruar gjitha punët, ke një energji akoma dhe më të madhe, se sa kur pret në dark, që e mba mendjen gjithkohës aty që ça do bësh një punë më mbrapa. Personalisht jam shumë më i kthjellët në mëngjes, edhe problemeve apo situatave që s'ju kam dhënë zgjidhje mbas diteve në mëngjes, e sigurt që do gjej një zgjidhje. Një zgjidhje. Po lexoja pak më përpara dje se kjo e kisha natyrale dhe prandaj e kisha me qef ardhjen në këtë temë dhe për të parë në qoftë se kishte lidhje apo studime mbi bazën e asaj që në qoftë se personat që ngrihen mëngjes janë më të suksesshëm, kanë më shumë para. Por nuk është se ka, do me thënë, ka studime të që e ndryshme. Vete, relativ, ka persona. Shqipëria për jashtë kufive. Është për jashtim, nuk aplikohet. Jemi ne që e ulim mesatare. Por, ne themi adenja, përthohet këtu që na faka ndahet në mëngjes, ato që ngrije në mëngjes e marin pjesën më parë. Më përpara, fillim i mbarë gjysme e punë. Një nga, dhe unë për të ledzuar pak më shumë në lidhje me temën për ta diskutuar së bashku, lexova që një nga hormonet më të rëndësishëm të trupit tonë është melatonina. Ta. Që është një hormon i cili fillon prodhimin e vet kur përfundon dielli, pra së qenit në qiell, dhe automatikisht na ndihmon për të zgjuar në të njëjtin moment që dielli lind. Ky hormon lidhet edhe drejt për drejt me lumturinë, që do thotë kur e kemi në sasi të mëdha në trup, ndihmon për të stimuluar hormonet e tjerë për të qenë të lumtur. Po të lumturit jemi, por unë se nuk flet tetori i lumtur nuk jam kur. Mëngjesin ai ka bërë këtë. S'keni që doni parat, si thonë, s'kam që dua pasurin. Kur s'kam lumturin. E përën e tirima me përën. Po përse e keni përfituar, Ariola? Zgjimin e mëngjes, si shtash dhe unë atë për punën e diellit, vërtet të bën që të ndihesh. Të bësh shumë, të ndihesh shumë mirë shpirtërisht, psikologjikisht, dukesh miri, jemi freskët, ke më shumë energji. Po është më ndonjë çështje e stilit jetesës. Unë për shkakun kam bërë emisionin e radios përpara disa viteve, pastaj kur shkëputa nga mëngjesi, fillova zgjohesha edhe unë nga ora 8, nga ora 9, pastaj sikur filloi të shtyej edhe një çik më shumë. Derisa pastaj nisa përsëri këtë program. Megjithatë, mendon që është stili jetese nëse zgjohesh në mëngjes, thjesht zgjohesh në mëngjes dhe pikë s'ka rëndësi a ke punë apo s'ke punë? Për rastin tim nuk aplikohet. Nëse kam punë, zgjohem dhe jam shumë rregullt, e zbatoj atë zilen që bie. Në rast se nuk kam punë,
nuk ka njeri të më qojnë. Unë duke t'ja më gjumashe nga gjitha këtu, është e pa mundu. Pra nuk e kam stil jetese. Nuk është se tani unë mësova dhe si ora me zile që bjene orën 6, atër do zgjohem në 6 pa tjetër. E pa mundur. E ketë përse unë e kam gjithmonë zile në atë orë. Me ndo një përjashtim t'i ashtë zakon shumë kur vërtet trupi e do. Umi se keme detyrim që do qosh vajze në shkollë, po mos e kisha atë për ta quar në shkollë. Jo, më del gjume. Jo, më del gjume. E ke provuar vetë edhe në situata ku nuk e pas pun për të bërë në mëgjes? Po, kam kaluar lëllë situatash edhe përsëri zgjimi në mëgjes është herë. Tash, ndonjë përjashtim i jashtëzakonshëm kur organizmi vërtet e ndjen që ka nevojë të pushojë, atëherë thua, e mori e mirë, atë do flet pak sot, sepse e ndjej që më duhet, por zakonisht jo, domethënë. Kam përshtypjen që bëhet stil jete, si thosh për një periudhë edhe kur del ecje apo vrap nga liçeni, ti shikon që dikur sa më mungon ai vrapi normal. Sa në mëngjes që dalin përgjithsisht, dhe pjesa tjetër janë në darkë. Si thua, pra, mendoj që është më shumë stil jetese, kur them stil jetese, është, po them, është i lidhur edhe me punën që bën, është lidhur edhe me hobet që ke, është lidhur edhe me sportet me të cilat mersh. Por ka një kuptim, por nuk e kuptoj dot, po them kur kam kolega apo miq që thot ta pi kafen e tretë. Po, në mëgjes, që të vi në vete. Do më thënë që t'jem... Që t'jem energji, po. Që t'marë energji. Jo, njëri nuk ndryshon, është aji që është. E ke provuar veten, Mirdaim, në situata kur s'ke pas, ku e di, unë shkollën, studentët, fëmijët, ose diçka, zgjohet... Pushime në Turqin resort, ku s'ke pse të qohesh herët në mëgjes. Ja, ishë ratë për jashtë i mortë, tani. Absolutisht që po, po them që... Po, që ka ndodhur, më falë, je zgjuar apo ke thjetë? Si pas rasti. Por, kam përshtypjen që ky personi mëgjesit është i tillë që ndryshe nga të tjerët që nuk e bëjnë dot. Unë kisha një shok që ndanim dhomën bashkë kur ishim student, edhe nga që unë mësoja shumë, edhe ai më thoshte edhe jepja rezultat, pra dilja mirë me mësime, më thoshte të lutem më zgjo dhe mua mëgjes. Edhe unë e zgjoja, e merte librin, e zinte përpara, e zinte gjumi me librin përpara. Kështu se kishte prirje. Kam përshtypjen që këta personat e mëngjesit, kur ju duhet kjo gjëja, pra kur ju duhet, e aktivizojnë edhe shumë më tepër. Pra e kanë ato të natyrës së vet, që mund ta kenë, që unë e shoh për vete si avantazh. Pra kur e ke një gjë, është mirë ta kesh sesa nuk e ke. Me të drejtë Ariola pyeti. Jo, të duhet të vë kështu. Të shtojmë një pyetje, me të drejtë Ariola pyeti. E keni një kthyer në stil jetese. Po nga ana tjetër, stil jetese është edhe pjesa tjetër e ditës, që do të thotë kur shkojmë të flem gjumë. Sepse dhe kjo është një pjesë shumë e rëndësishme, sepse unë mbaj mend në kohën e xhaxhit kur iknin dritat, që ose në kohën e demokracisë, iknin dritat, shtatë gjys tek, po le të themi që mbas 90-s, e drejtë, mbas 90-s kur iknin dritat, unë mbaj mend gjithë shtatë gjys tek nazin te gjumi. Që që ndoshta kjo koha moderne na ka bërë të kemi një stil jetese e cila na çon. Duhet të gjesh arsye për të ndenjur zgjuar. Unë doja të vazhdoja pak atë që tha profesori. Për shembull, për mua mëngjesi dhe koha se ku shkoj për të fjetur ka të bëjë me një arsye tjetër. Me profesionin që kemi, ne duam s'duam, kemi një shpirt artiste dhe duam të frymëzohemi për gjëra. Për shembull, ku isha në Akademinë e Arteve, studioja për regji, se kam mbaruar për regji teatri dhe ngritja shumë herët në mëngjes mund të frymëzonte për shkruajtë dramatizimet. Sepse duhet të isha vetëm. Normale, jemi nervat, edhe kur bie, jo, edhe kur bie për të fjetur, dua të bëj gjithë të tjerë në gjumë përpara, ta kesh vetëm në dashkë periudhën e bie e fundit, sepse do të punoj trurin në një gjë, për ndonjë gjë që duhet të jem vetëm. Do të thonë, dhe të qeni të vetëm dhe e qetë, ka të bëjë me dy ekstremet e orarëve. Kur zgjohesh dhe kur bie. Në mëngjes është dramë, po në darkë lexon. Lexon. Shikon gjëra që do t'i shohësh. Mund të jetë edhe romantike si gjë. Po po, ka arsye të rëndësishme që lidhen me motivet e tua, të punës ose të jetesës, të familjes. Në çfarë ore bie për gjumë? Bie vonë. Domethënë unë flesh fle pak. Unë para orës 12:30 nuk bie kurrë për të fjetur, domethënë edhe i kam të pastë. Po në drekt të gjumë, ke? Do. Gjatë ditës jemi i sulë, gjithë kohë sjeta e pamundur. Sejla, unë po sjeta pak në drekë, nuk e përvaloj do të pasaj këtë loj rutine. Problemi tani është që na shtuar edhe teknologjia, edhe celulari, pra po të kujtoj vetën për shumë disa vitesh, e kisha shumë më të, si tush, e kisha si me thikë këtë të gjumit edhe të kurqohesh në gjithë. 9:10. Sepse do fike dritën edhe do flije. Kurse tani, në qovë se e shikon që nuk po flet gjumë, e kap njerë celularin edhe bëm... është një dritë tjetër shikon, si thua që edhe mund të ta... Por edhe në mëgjes,
do kontrollosh një herë çfarë ka ndodhur. Por gjithsesi, un prapë shoh si thua, pavarësisht se un thashë nuk është se kishte ndonjë lidhje korelacion të drejtë që po shohë Jesse e më i suksesshëm, e më i pasur sepse kishte raste të tjera që e kundërshtonin këtë gjë. Por prapë kam parë si një avantazh, po thënë nëse nuk e ke këtë si avantazh. Moderatorët ai që ne themin paguhet më mirë në Shqipëri është Blendi Fevziu dhe punon vetëm natën ai. Te ke është e vërtet. Kur të zë nata, kur e kemi gjumin? Tani që më duhet, përgjithsisht e kam 11. Zakonisht e 11-ta. Pra e nisë procesin 10 e gjys, le të themi, rreth 11. Po nuk vazhdon të zgjohesh në 4 të mëngjesit. Jo, në 4 të mëngjesit e provokoj ose mund të zgjohem në momentin që un kam lënë një projekt përgjysëm, një detyrë pa dërguar, një email pa realizuar, një material pa. Kam një merak që dhe atë e kam orë, si thua, orë me zile. Po të kem avion ose po të kem fluturim apo po të kem një gjumë, s'kam nevojë që të vëzile. Nuk e di se çfarë më do. Por model në atë orë që un dua të zgjohem. Suel, me ty mund të bëjmë një lloj paralelizmi. Domethënë, si është jeta e zgjimit në mëngjes njësoj si të ftuarit ta dhe si është sot që ndoshta nuk e ke nevojën të zgjohesh aq herët. Ta bëjmë pas reklamave. Oh, vajti koha. Është bisedë jashtëzakonisht shumë interesante, do ta bëjmë pas reklamave dashur miq. Dhe imi rikëtyrë përseri në studio, dashur miq, për shëndruar deri në orën 10, tematika është zakonisht shumë e bukur, po e bëjmë këtë diskutim, këtë bisedë me miq tanë që ne janë bashkuar në studio, që në orën 9 e pak minuta për të diskutuar për zgjimin herët në mëngjes. Dhe pikërisht ishim tek Suela, e lam në mes pyetjen si ishte dikur dhe si është sot, si e ke përjetuar Suel? Sigurisht që e punuara 5 dite të jep më shumë komoditet, pra për faktin se ti mund të rish në shtëpi e qetë, të zgjohesh kur të duash, nuk e ke atë presionin e orës që në një farë mënyrë të krijon ankth apo jo. Zgjuarin, i zgjuarin mbi shtëpi. U zgjova, mos jam vonë. Razilia, nuk razilia, 3-4 herë gjatë natës që ti zgjohesh dhe kontrollon orën, ka vajtur apo jo, domethënë kjo të krijon ankth dhe stres. Ky ankth nuk është më pas dite. Po për sa i përket asaj që tham, diellit, melatoninës, gjendjes fizike, sigurisht që zgjuara në mëngjes fiton shumë tepër pikë. Është më mirë të zgjohesh në mëngjes, ke përqen fizikisht më mirë, organizmi jot do funksionojë më mirë, sëmundjeve ju thua jo. Ndryshe nga kjo që thot Suela, që të pret për mbasdite, për të shkuar në punë, e merr me qetësi, mua më duket krejt ndryshe. Vërtet? Unë po të kem aktivitetet të rëndësishme pas dite, unë nuk jam më në atë performancë që mund të jem para dite. Si kur të blokohet dita, gjatë ditës, ka shkarkuar bateritë. Mund të marrësh lajme negative, ke takuar persona, si thua, ke patur shkëmbime gjatë ditës, ke takuar njerëz, ndodhi. Dhe po dikush ta ka prishur atë humorin dhe po të kem, si thua, në takimet e mia ose performancën më të mirë ose kur kam mundësi që t'i lej takimet, të hënë në mëngjes. Nuk i të ose po më gjetën në mbas orës 5, nuk kam të njëjtën performancë. Do të bësh biseda jashtë. Duhet të dish të bësh blok të gjitha këtyre gjërave sepse puna nuk gatrohet, më shpo flasë. Puna nuk gatrohet me gjërat e tjera të ditës. Do të arrish të bësh blok dhe të mendosh, kjo tani është punë, un tani do jap më të mirën. Dhe ato që më ndodhen para ditë do t'i haroj. Ama mëngjesi nuk lidhet me qefi, nuk ka ripse në kokën time kur them mëngjes të hershëm, pra që një zgjim i hershëm mëngjesi, sigurisht mund të jetë një hobi aty në mes, po nuk e lidh me qefin. Sepse duket sikur gjithë gjërat që janë të bukura bëhen, le të themi, një pasdite të vonët. Të shkosh kinema, të pish një drink, të hash një darkë, të takosh miqtë. Të hash një mëngjes i dikur odhër e bën. Po tani të ftoj dikush në kinema, të ftoj dikush në kinema në orën 8. Jo, nuk ka ndonjë. Jo, po për një mëngjes mund të ftoj ama. Po, për një mëngjes po. Edhe përgatitur vetë me shumë dashuri. Po nuk, për shumë, po nuk është përgjithësi. Nuk është për. Po një njohje dashurore për shumë. Ok, shëtitja e mëngjesit mund të qëndroj. Unë me Mondën kemi drejtuar emision mëngjesin Telesport dikur dhe ishte një moment shumë i këndshëm bashkë, kur na duhet mos ishim me njëri tjetrin aty, ai kishte tjetër pozicion, unë tjetër. Domethënë është mëngjesi mund të shërbejë për shumë gjëra. Pastaj dalim me tek ajo pyetja, nëse dashuria bëhet më bukur në mëngjes apo natën, kjo varet. Ah, Arion. Ah, kështu. Se si dolën këto tema shumë edhe këtu për mëngjes. Për mendimin tim çdo orë ditës ka rëndësinë vet. Mjafton për dashurinë thua apo për dashurinë? Mëngjesin me shpejtësinë?
elit ngjese në shtet. Do të thonë ngjesi është e pamundur. Jo, s'po kuptoj, ndam temën e hoqën, e mbyllim kapitullin aty. Jo, është kapitull interesant. Po jo, shumë interesant, këto punë ndrojnë tani. Ngjesi, për shembull, është e pamundur që ta kapësh, domethënë thjesht në mënyrën e të menduar kur mendon për orët e mëngjesit me atë lento ngadalësinë. Ngjesi është dinamik, ka ritëm. Domethënë nuk e ka mbrëmja atë dinamikë. Gjithmonë të njëjta temë jemi apo e hoqëm si temë. Jo, jo, ja ta vargoj unë. Ma bëni pik. Jo, një sekundë, dashuria mund të nisë vrullshëm në mëngjes. Me ritëm, me dinamik. Edhe mënyra të realizuar të punës sot kanë ndryshuar si pasojë e teknologjisë. Na kalojnë nga qefi të punës. Ja, ta lidhi një qik qefi në punës. Si thua, pandemia bëri që ne... Të njëshim me gratë dhe me burat tanë. Jo, po edhe shumë aktivitete, apo në qovë se ti do ishe mësuar që të shkoje në një takim, apo për të bërë një punë, apo një prezantim fizikisht, ta një mësuar dhe si thua, unë kur them gjesin e kam punë nga shpia, pra nuk e kam përvuar që unë të quam pikë gjesin të shkoj në zyrë, pra biles shumicë, biles, e preferoj, si thua është pa lëviz nga kërëvarë. Pra jeme këmish, po me pamona shkurtra. Të vishesh, të lyhesh, të dalësh, të mishqeshesh. Dhe partneren e keme të njëjtin, si thua shkurtin, se nuk i duhet që i njëri të shkoj në tetëm gjesit, tjetëri të ri në shpi, pra, kur të qëllon që të kesh edhe partnerin me të njëjtin ritëm, si thua, kjo pastaj e lidhë dhe me atë të mëngjesit. Pra masi mund të kesh punuar 4 orë në mëngjes. Bëhet e bezdishme për njerëz që pastaj mund të kapi dhe qefi, pasi ke mbaruar punën. Tolë prapë qefi. Pastaj kur vazhdon edhe ditën, atë ke më të mbarën pastaj. Mund të ndodhi që njerëzit të afërt të bezdisen nga fakti që herët në mëngjes duhet çohesh, të lëvizësh etj etj, shkakton zhurma në shtëpi. Ty si të ka ndodhur suel gjatë momenteve që punoje hershë? I kam patur të duruar njerëzit e shtëpisë, dhe më thënë, ma djetë shumë të aktivizuar që të gjithë që të më zgjoni, sepse del që unë jam më gjumashja nga të gjitha, pra, nëse binte zilja dhe unë e mbyllja, nëse im shosh më tunë të dhe më thosh të qohu se vajti ora. Dhe ne përsëri nuk ishim quar, vinte e vira, trokiste të dhe i vajti ora. Dhe kalon të dhe i njërë dhe viri dhe trokiste të aji dhe thosh të zgjoni, ole. Nëse nuk vinte as viri, vinte komshia. Tari do të qohu një ju. Ne kishim një prind që thosh të përgosën që e kishte studente, që e pagun të administratorin e palatit. Që të shkonte të zgjonte. Tari, unë kam një pyetje, sa është fan, sa është për të qeshur, aq është edhe serioze, sepse e kam në kujtesën time. Si ka mundësi që gjithmonë prindrit tanë, pas zile zgjoheshin në orën që ne duhet zgjoheshim? Për shkollë, po mendon. Për shkollë, për punë. Do me thënë, gjithmonë baba im ishte 5 minuta më zgjonte. Më falë, të shkegoj unë nga vetja ime për tëmë për atë për prindërimin. Mund tjetë brezi që të qojë realisht herët? Jo, unë kam qenë një gjumashe e madhe gjithmonë. Kam fjetë e vërtet shumë. Si shë shpreja që mund të bjen bomba dhe ti nuk dëgjon asgjë, dhe vërtet të vind të të shkunde dhe ti nuk qosh. Dhe kur linda pa ta frikë në madhe, si do të zgjosh a unë kur të qante ajo? A do të dëgjoja? Do të apo jo? Dhe mora vjerën atë natit, ashtë do vishë ti, sepse ti zgjosh unë, do vishë me mua të flemë bashkë, në mënyrë që ta dëgjojmë nëse qanë, se të ndryshë unë. Që të më zgjosh? Që të më zgjosh? Sa po vajza, si tu ashtë bëri, ndryshoja të ritme dhe bëri një pëshërtim ndryshë, dhe nisi të qante, unë zgjova, vjera flinte, ma dje gërhiste. Që në këtë momentur i rashik, sepse nuk më duesh. Pra, instiktet e reja. Janë instiktet e nënës, janë instiktet e prindit, është dhe përgjësia që ti ndjen nga brënda, ti tani e përgjegjës për një qënje tjetër, do zgjova. Por edhe kjo që ju përmëndët, pra që ka të bëjnë do shta edhe me genin familjar, apo ajo që farë ke trashguar, që farë jemësuar që të shikosh, unë edhe prindrit e mi zgjoheshin shumë herët në mëngjes. Edhe ishte ajo idea që zgjohë në mëngjes, që ti kesh vënë punët për para, e ke ditën edhe ndoshta dhe nuk kishim edhe kushtet, po them si që janë tani, që mund të kesh disa dhoma, do me thëmë dhe ti dashi pa dashi, ishin familje komunitare, po, do të gjoje që njerëzit janë zgjuar, do të gjoje dikoj që do bënd të një punë, dhe në qovë se nuk do ishe zgjuar, edhe do të kishin zgjuar, dhe a i zgjimi mund të ishte dhe me dashi, dhe ma trapikun ke shpjë, profesor, a mund ti, unë jam shkëputur nga shtëpia, kam ko, por doja ti bëja një thirje mamave që po na dëgjojnë në këto momente. Mos fshini me fshes me korrent të djelave kur fëmijët flenë gjumë. Sepse ka që njëka problematikat e mja më mënda. Unë qoj esha në 5 e gjusë për shkuar në shkollë për gati 5 vite, sepse ishte një ore gjusë largë me autobus, shkoja shdo ditë jetoja në Itali.
Dhe ditën e diel kisha vetëm një ditë që mund të flija më shumë. Ditën e diel mama ime se çoi si çdo ditë tjetër, pa jo kishte edhe përgjegjësinë e shtëpisë dhe të punës. Fillonte fshesa me korenda, apeshin perdet, ape dritarja, po. Kështu që ndonjëherë edhe të respektohet gjumi i tjetrit, sado që është kaq mirë të zgjohesh edhe në mëngjet, e bëra si histori për batut këtë, për t'ju treguar që ndonjëherë edhe gjumi i tjetrit duhet të respektuar, apo jo, siç e thënë që ne çojmë herë do çojmë edhe partnerin ose partneren. Respekton gjumin e mëngjesit të vajzës? Po, e respekton. Kur i duhet që të flej pak më shumë po e lë, sepse e shikoj nga arkesën që ka gjatë ditës edhe... Po, t'ju bëj një pyetje tani unë asirët për të folu vetëm për... Se imi gjithë moderator këtu. Vetëm për gjimin në mëngjes, apo dhe për emisionet e mëngjesit, se ne që jemi zgjuar më duhet një kapitulli të rrë. Kemi vite në kurriz, dhe më thënë që mund të flasim dhe për zgjimin në mëngjes dhe atë pun që na ka shoqëruar dhe që ju shoqëron për mëngjeset. E ceku pak Suela në fillim të bisedës, kur tha emisionet e mëngjesit dhe emisionet e mbrëmjes. Unë paktën nuk të e them me përgjegjësi shumë të madhe dhe pa i hequr asnjë presi, që më vjen shumë keq që nuk ju dihet kimeti emisioneve të mëngjesit sa emisioneve të mbrëmjes. Emisionet e mëngjesit kanë një punë të jashtëzakonshme. Kanë një vrull, një energji, një dinamik, një lodhje shumë të madhe. Dhe kur vjen puna, audiencën, shumë po, sakrificet, audiencën më të madhe e merë mbrëmja. Nuk e di se pse. Nuk zgjohen njerëzit në mëngjes. Jo, kur ti i bën me njerëz të zgjuar, i realizon emisionet, sakrifikon shumë, përgatitet shumë, dhe kur vjen puna, audiencën më të madhe e merr mbrëmja. Mendoj që vlerësimi nis që nga ata të cilët e bëjnë televizionin për njëri tjetrin, që për ata të cilët janë pundhënësit tan, e pastaj vijon me pjesën tjetër, sepse mendoj që është një reaksion zinxhir. Një panel të atill, një emision në mbrëmje e bën shumë thjesht, në thonjë, pra me njerëz që të vinë. Po të sjellësh tre institucione siç jeni ju në orën 9 të mëngjesit, që ti ke çuar herët në mëngjes, padyshim që është vështirësia e emisionit të mëngjesit. Mu më është dashur për një periudhë jo të vogël, jo të shkurtër, të bëj dhe analizë politike, ku më kërkua thashë më e keni menduar, mirë, bësh analizë politike në 8:30 të mëngjesit, do vi dikush. Po, erdhën, dhe prapë kur vjen puna, dhe më thonë, ka vështirësi. Po të bëjë diferencë me audiencën e mbrëmjes, kishte ndryshim, dhe bjen shumë kesh. Gjithësi, ju e dini më mirë. Ose edhe e thonë, më falë që të presë fjallën, e thonë edhe rëndomë se emision në gjesi, kjo së më pëlqenë farë, dhe bjen shumë kesh kur e dhjo. Gjithsesi, kam përshtypjen se thua se unë e shoh edhe nga vipamja një pedagogu marketingu, si thua në qoftë se do më duhet që unë të shpërndaja buxhetin e reklamës. Këdo shisje, dhe ku do ta shpërndaja? Absolutisht që është e varur në varësi të audiencave. Si thua, kush është audienca e mëngjesit dhe kush është audienca e darkës? Kush është emisioni? Për vlerësimin, nëse nuk na kanë munguar as publiciteti, as para të reklamave, flas me buxhete të mira, po flas tek pjesa e vlerësimit. Po mendon nga televizionet kam përshtypjen që po ti marrësh si rëndom kur diskutohet. Po ti marrësh si emisione të veçanta, po marr gjithkohën, pra po nis në 7 të mëngjesit dhe po e mbyll në 10 të darkës. Kam përshtypjen që emisionet të mëngjesit ndoshta mund të jetë një temë studimi për të bërë, por kam përshtypjen që audienca i njeh më shumë moderatorët emisionet e mëngjesit se sa po them të pasdites apo si, mos të marrim tani emisione që kanë 10 vjet. Po them që janë. Po ne akoma zgjohemi, hapim raj unën dhe është po e njëjta sigël, po e njëjta muzikë dhe ti zgjohesh dhe vazhdon refreni që ku ke qenë bërë me radion. Dhe kombinimi që është bërë me online-in dhe shumica e njerëzve që shkojnë në punë, pra sepse tashmë nuk kemi parasysh vetëm njerëz që rrinë në shtëpi. Pra si thua në emisionin e mëngjesit, njeriu është më i thjellët, si thua, pra un prap do në shpërndarjen e buxheteve të mia do e kisha dhe do të lën në lidhje, duke qenë se i ke provuar të gjitha llojet, le të themi, të programeve, qoftë edhe spektaklet më mund të gjeni ju i vogël, qoftë edhe emisionet e mëngjesit vazhdimisht. Ku e ke marrë më shumë vëmendjen? Ku e ke ndier më shumë audiencën? Sigurisht që spektaklet ndihen, audienca ndihet shumë sepse të premteve në orën 8. Ai është kanë më shumë, po, më thon pa diskutim që po që ka shumë interes. Por audienca më të madhe, çuditërisht që ti habis ju të gjithëve, e kam ndier në Top Channel, pikërisht në emisionin e mëngjesit që nisi 7 mëngjesit, aty i kam vazhdojnë fansat e mi të dashuruar me ata që nuk harojnë ato gazetat që lexoja unë në Top Channel. 12 vjet emision mëngjesi, 23 dhe 12.
Pse nuk ndrojnë kolaj moderatorët e mëngjesit? Kusht vinë mëngjes të bëjmë moderimin, o Ariola Shah. Do të gjesh ta gjesh ajo se çon herë. Ne duhet të vlerësohen më tepër sepse janë njerëzit më të fortë, njerëzit më të përgjeshëm. E keni lënë ndonjëherë transmetimin boshi? Ka nisur ndonjëherë në 7-1 minutë? Muam hipi tensioni kur isha në makinë tani, thosha jemi në kohë sepse më po ti tha je ftuar, po ftuar. Po, di çfarë zakonit, ë? Të të lirë në bar, si pak edhe për rutinën që shoqëron mëngjesin. Duket se Mirta Inti e përmendet disa herë kafja pos piva tre kafe, kafja e mëngjesit. A është pjesë e rutinës suaj për shembull? Nuk duhet nisur mëngjesi kur me kafe. Ja, po toja për të tjerë. Për të tjerë po e thoshte. Po pra, për të tjerë që thon njerëzit për shembull pos e piva kafe në tre. Po ju vet, si e keni, si e keni rutinën? Ne tani dim që duhet të zgjohemi në mëngjes, unë për veten time të pi një gotë ujë të ngrohtë me limon, të kaloj sa më vonë të ha një mëngjes të mirë dhe pastaj ta pi kafen. Asnjëherë kafe nuk është e organizmit. Po pa diskutim që po. Po e pi kafen? Po, po, duhet ajo kafja më gjesit. Shumë, për qenë kafja shumë, por kur nuk bëj gabimin që t'apim. Ka nisur si rutine jotja gjatë kohës që bëj programin e mëgjesit, apo ishte shumë më hershëm? Nuk ishte shumë më hershëm, e mësova kur hyra në punë, sepse kolegët e mija të cilat ishin më të më dhase sa unë, më të me njërë sa më vërojë studimet e larta, deri atyre s'kisha pirë asë njëherë, asë një kafe një jetën ti, nuk më përqente. Atër ato më vonë më thanë, ti e reja këtu, me reja duhet nga bëj kafen, ne e pim kafe turke, po, unë i thash nuk di, se në s'kisha për në njerë. Më mësuan edhe të bëj kafe, më mësuan edhe të api, pas kësaj unë nuk e lash kafen ma, e azvëro. Dashuria e mëngjesi. Vazhdon me kafe turke, jo? Jo, jo. Ke kaluar ke ekspresi. Kuptohet ekspresi për diskutim, ekspresi. Unë rutinën e mëngjesit nuk e kam, kështu do me thënë, që duhet pa tjetër që të hash mëngjesin, apo të bësh kafen, më shumë e kam të lidur me agentën e ditës që kam në vazhdim. Që unë mund të ndodhë që të punoj deri në orën 10 e një qerek, ndërko që në 10 e gjysëm, 10 e 20 mund të kem në një takim afër aty ku banoj. Dhe ato minutat i kam kështu, me vrap, duke bërë dush, duke bërë gati, dhe vetëm e gjej vetën në makin, në takim. Pa ngrënë dhe pa kafe? Përgjithsisht kështu e kam. Do e paguash, kur të bësh, po. Në fakt, mëngjesi, ngrënja mëngjesi të shumë, një vakt të jashtë zakonisht. Një vakt i më i rëndësishëm i ditës. Do të thonë, mëngjesin duhet të hash si perandor, pastaj vjen dhe varfërohet deri në mbrëmje. Nëse, o, e nejtë se, kur zgjohesh në orën 5 e gjysmë të mëngjesit, nuk të bëhet as të hash, as, do të thonë, ne konsumojmë gjithë, po me rutinën time për 23 vite para se të fillonte transmetimi. Do më thonë, neve kemi qenë një staf që më është dashur për shumë vitet, jemi po ata që punojmë, do më thonë. Një emision, gjesi kishte 4 emisione brënda, se kishte guzhinën, kishte pjesën e analizës. Do më thonë, ishin, prandaj, du më dalë dhe ke pjesa im penjimit, që sësha shkollaj, bësh një emision darë, kësa im gjesit ka shumë emisione brënda, nga 30-20 minuta për hapsirë. Dhe, qërë bënë, me njëri tjetër, e kishim darë, merë një diçka me vete, një biskoteri të vogël, blinim një Nescafe, kur mbaronte njëra, kafe blinte tjetri. Do të thënë kishim një koordinim që e pinim kafen e mëngjesit para transmetimit, kishim ngrënë diçka dhe pastaj kur na krijoi një pauzë që ishte një edicion lajmesh 15-20 minuta, ne hanim pak ashtu edhe pastaj vazhdonim. Po pa mëngjes kurrë. Është shumë e rëndësishme, shumë e rëndësishme. Madje kafe me stomakun bosh, jo kontinental, pra british që ata han me fasule. Gjithçka. Është i Iran bollshëm, sepse nuk i dihet ku do të hash ditën apo dalë. Në fakt anglezët dhe turqit e kanë vaktin më të rëndësishëm të ditës pjesën e mëngjesit që e konsumojnë mirë. Kështu që Mirdaim do ta mendosh mirë këtë punë. Po. Është kohë të ndryshosh. Mirdaim paçë pilaf me mëngjes. O, mëngjesin e shijoj vetëm kur jam me udhime, kur jam jashtë. Se atë e kam më të organizuar, po kur je në shtëpi me gjithë aktivitetin, me gjithë detyrat e tjera, këtë pjesën nuk ja kam dhënë akoma vetes si luks që ta kem, sepse e kam shumë, si thua, mëngjesin e kam shumë të vrullshëm me idenë nisjen e ditës. Personalisht, shfrytëzimi i orëve të para të mëngjesit më ka shijuar jashtëzakonisht shumë, ndoshta për ta pasuruar pak temën me një element tjetër, më ka shijuar jashtëzakonisht shumë kur jam në udhëtim. Që do thot, a i zgjimi i mi ershëm, kur ende i qytet që unë ka mashkuar për ta vizituar, nuk ka qelur, nuk ka lindur jeta në të. Dhe unë arrita vizitoj, kur është i freskët, kur ende nuk është trafiku, e lidh këtë imazh që kam me Vjenën. Shumë, kam arritur ta shijoj Vjenën në orët e para të mëngjesit, 5:30, 6:00, është një Vjenë tjetër në krahasim me atë që ka mund të shohësh, për shumë gjatë ditës, që ka turist dhe vru. Kur e shoqëron që duhet të ushqesh dhe kalamajt që njëri të ik nga dhoma tjetër, njëri të ik nga dhoma tjetër. Kur detyror që të shikosh në qoftë se e ka atleten njësoj me tjetër, i ka futur bukën në qantë, e ka ujin me vete,
Më besoni që nuk të shkon mendja këtë grand gjëvec. U do të cilë në mendje një libër që quhet 5 AM Club, nuk e dini se ju ka rastësuar ta dëgjoni, një libër i cili flet për orën nga ora 5 deri në orën 6 ta organizoni ditën nëpërmjet meditimit 20 minuta, leximit 20 minuta dhe 20 minuta krijimit të agendës apo ideve që atë brainstorming që ti e bën në fakt me veten tënde. E kanë shqiptarët luksin ta harxojnë këtë një orë pikërisht për një element kaq të domosdoshëm që na organizon ditën? Nuk e besoj. Mendoj që e shumta mund ketë shqiptarë të cilët të shfrytëzojnë mëngjesin për të marrë me për të marrë me veten. Po, luksi pas vullnetit, pa diskutim. Do të thonë e shumta shqiptarë që dalin nga liçeni kujdesen për veten, bëjnë ushtrime, po të gjitha këto bashk nuk e besoj. Nuk besoj. Nuk më hamon mendja. Mirëdhem, do ishe i gatshëm ta bëje këtë një orë si detox për nuk jam tek personat me këtë disiplinën e fortë. Që të programuari të gjës me të moment këtë sekund. Në shoqërinë time, po edhe në ata që kam dëgjuar, ka disa, si thosh, kam disa tipa të tillë që i vlerësoj dhe respektoj shumë, sepse kur, kjo është më shumë e lidhur me atë që ti, po them, i vendos, ke disiplinë, edhe disiplina të ndimon kudo që ti të jesh 14 herë nëse përsëritet një gjë, mund të hyjë dhe të bëhet rutinë. Por unë nuk jam personi i, si thua, nuk më gjen e njëjta ditë një lloj si dita tjetër. Si thua, shpreh nuk është. Ne kemi një sfidë të tërbashkët dhe provojmë ta përdorim ta bëjmë 14 herë të meditimin në mëngjes dhe të takohemi pas 14. Klubi orës 5. U ndërtua me 5 veta këtu në program. Sela, do ishe gatshëm të zgjohesh në 5 të mëngjesit edhe pse nuk e një punë për të bërë aq hershëm. Vetëm për të organizuar ditën tënde në këtë lloj forme. Po, nëse ju më vendosni si sfidë, se mirë në rregull, zgjojmë në 5 të mëngjesit, po, se sfidat më pëlqejnë. Okej, nëse bien dakord të tërë që do ta bëjmë. Bëjmë një grup WhatsApp-im. Bëjmë një grup WhatsApp-im. Pa dhe gjithë themi po jam zgjuar dhe pastaj kemi nga ana tjetër. Ja, sepse kontrollohet, mbaruat meditimin, kaloi tani me leximi. Pastaj ne simi fëmijë që të A do ta bëje këtë investim? Thashë, që ose më vendosi si sfidë, po kur e mendoj kështu tani, do vërtet shumë disiplinë, shumë vullnet. Unë jam njeriu thashë, në qoftë se kam një orar, në qoftë se kam një takim, nëse kam një angazhim, zgjohem patjetër. Por në qoftë se e kam ditën e lirë dhe e di që askush nuk më pret, askujt nuk i kam dhënë fjalën. E shijon atë shtratin, atë vratllë. Kjo është e vërteta, domethënë. Unë për një vit kam dalë vrap, si thua derisa më kapi Covidi dhe e lash pastaj. Ajo mund të them që ka qenë periudha më e mirë e jetës time. Se s'po e kthe, edhe mua më mund. 7 të mëngjesit ne takoheshim tek Diga, ishim një grup, edhe po mos të doje ti të shkoje. Se kishe lënë takim. Kolegët apo antarët e klubit do ishin të tillë që nuk erdhe, nuk e bëre këtë gjë, nuk i ke marrë çorapet tamam të vrapit, sepse doje të kapje ato, kishin programe, të ritmin, pra ishin dhe ca të tjerë që nuk të linin që të didjen nga kjo klub. Dhe me qenë se situash është shumë e mirë që të gjesh klube të tilla. Pra njerëz që të përfshijnë, të stimulojnë pjesë. Po fillon dhe fillon me korritë të them se kush je. Jo, po fillon me nga familja, po me bashkëshortën, me fëmijët, më bëni gjëra bashkë për të stimuluar mëngjesin apo e shikon vetëm si individ. Vetëm kur i kemi të detyrueshme familjarisht. Po. Secili në telefon, përpiqet nuk bën as pak zhurmë që mos më zgjojë. Mua ai zgjohet e respekton, pa i do ikse do ik në punë, ka orarin e vet. Me siguri dikush nga publiku sa përzgjuar ka hapur ekranin dhe ne. Por miq të dashur, ne kemi ardhur në fund të ditës sonë të punës ndoshta. Sigurisht vazhdon me mbledhje gjithçka tjetër, po pjesa kryesore e punës për ne mbaroi se është një program që nis nga ora 7 dhe përfundon pikërisht në orën 10 në një transmetim live. Besoj se gjithë ata ama që kanë qenë të lidhur me ne që prej orës 9 deri në këtë moment, besoj se në këtë bisedë janë kënaqur dhe e kanë shijuar. Shumë faleminderit. Ose ndoshta edhe janë motivuar për të zgjuar. Ose edhe demotivuar, kanë thënë çan ka të gjën që ne po e bëjmë. Motivuar, një mendim ja u kemi ngulur në. Diçka pozitive. Diçka pozitive. Fillon ta vrasim pak mendjen, shikoj se jam rregull. Si mund ta organizoj ditën. Faleminderit shumë Enida. Faleminderit shumë profesor Mirdaim, faleminderit. Ishte shumë kënaqësi ta kishim këtë panel se gjetëm veten. Po mirë na thrisni prapë se është një ditë e tensionit. Gjithmonë jeni miq, të tre jeni miq të programit. Gjithë tre sindikalistë të devotshëm që kërkuan rritje rroge për ju të dy se ne fakt dhe ne prandaj ndërtuam këtë program. Dhe ne po e bëjmë krop një cop të këtij programi dhe do ja dërgojmë shefit. Andaj që na keni ndjekur do të shihemi nesër si gjithmonë orën 7. Na kemi nesër. Ciao, ciao.